Shikues e Vizion Plus, përshëndetje. Do të njihemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik kushterak. Shqipëria ditën e sotme është shikuar në kushte atmosferike të qëndrueshme, kjo falmasave ajrore të thata, por të ftohta me origjinë veriore. Moti ka qenë kthjellë dhe me vrenësira të pakta në orët e mesditës, ndërsa era ka frymë me drejtim kryesor nga kuadrati i veriut me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metra për sekond, duke bërë që vallëzimi në Adriatikë dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga minus 4 deri 7 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 0 deri 15 gradë dhe në bregdet nga 2 deri 14 gradë Celsius. Për ditën e diel, vendi ynë do të ndikohet nga kushte atmosferike relativisht të paqëndrueshme. Moti parashikohet të jetë me kthjellime dhe vrenësira në shtim nga orët e mesditës. Vrenësira do të pasojnë nga rishe shiu të herpasershme me intensitet të ulët. Në orët e mbrëmjes, rishet e shiu do të prekin të gjithë territorin. Përgjatë vijës bregdetare dhe ulëtësirës perëndimore, rishet pritet të jenë me intensitet heraherës mesatar në formën e shtrëngatave afat shkurtër. Përgjatë relieve malore, në orët e pasdites, rishet e dëborës do të jenë me intensitet të ulët. Prezencën e ngricave do të kemi përgjatë akseve rrugore, kryesisht në zonat malore. Ndërsa era do të frymë drejtim kryesor nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare 8 metra për sekond, dhe përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore, era do të fitë shpejtësi deri në 12 metra për sekond, duke bërë që vallëzimi në Adriatikë dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga minus 5 deri 6 gradë Celsius, në zonat e ulta nga minus 2 deri 13 gradë dhe në bregdet nga 0 deri 14 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit e Ballkanit, për ditën e diel, ai do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme. Moti parashikohet të jetë me vrenësira me rishi shiu e dëbore të herpasershme me intensitet mesatar. Përsa i përket kontinentit evropian, ishujt britanik, vendet skandinave, Europa qendrore si edhe Europa juglindore do të ndikohen nga kushte atmosferike të paqëndrueshme. Moti parashikohet të jetë me vrenësira me rishi shiu me intensitet mesatar dhe lokalisht deri të lartë, ndërsa në relievet malore do të kemi heraherës edhe rishi dëbore të dendura. Ndërsa ndryshe do të parashitet situata në pjesën tjetër të kontinentit, ku ndikimi i masave ajrore të qëndrueshme do të sjellë më të vranët të kthjellët me vrenësira kalimtare. Këtu kemi përfunduar, do të kemi lëre për vëmendjen bashkë me takofshin.